Në reformën e famshme të drejtësisë ku supozuese prokurorëve dhe gjyqtarëve të korruptuar do të ugjej vendi, politika duket se ka pasur një dorë të shtrirë. Gati 33% të verifikimeve të këtyre zyrtarëve u bën nga Pamela Qirko, kryetarja e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Ajo është motra e Belinda Ballukut, por duke parë se motra ju fut politikës, duket se Pamela mbajti mbi emrin e bashkëshortit. Në momentin që Pamela Qirko u emërua nga parlamenti si antare e Komisionit të Vetingut, motra e saj Belinda votoi në konflikt të hapur interesi, duke ngritur kartonin e gjelbër. Pasi e motra u vendos në krye të institucionit të kualifikimit të zyrtarëve të drejtësisë, Belinda Ballukut pësoi një rritje në karrierën politike. Ajo u forcua brenda radhëve të socialistëve si figurë, teksa së fundmi u zgjodh edhe zëvendës kryeministre. Pamela Qirko ka dhënë plot 136 vendime në procesin e vetingut. Me firmën e saj janë shkarkuar 56 qyqtare e prokuror, 4 të tjerë ju ndërprer procesi, ndërsa të tjerët janë konfirmuar në detyrë. Njëra motor në postet më të larta të qeverisë dhe tjetra në postet më të larta të drejtësisë bëjnë të mendosh se pas këtyre ka një dorë më të lartë kontrolluese. Pyetja që lind është se a është Edi Rama pas kësaj dore? Qeveria dim se është në dorën e tij, por a është edhe drejtësia?